më 13 dhjetor 1960, plot 55 vite më parë, në qytetin e Fierit, ndodhi një ngjarje e bujshme që tronditi diktaturën në të gjitha qelizat e saj dhe dritëroi mbar opinionin publik shqiptar. Tronditi thellë kryeministrin e kohës, Mehmet Shehu, ministrin e brendshëm Kadri Hasbiu dhe nipin e tyre, Feqor Shehu. Sigurimi i shtetit i diktaturës ishte qelluar e vrarë me armë, mu në mes të Fierit. Harap, Sejdi, Miloti, nën kryetar i degës së punëve të brendshme i Fierit, vrau në shtëpi, kryetarin e kësaj dege, Qemal Hysenajn. Pastaj si njëri me seder, për të mos rëni gjallë në duar të sigurimit të shtetit, për të mos pushtëruar dhe leqendisur në torturat e kohës, Harapi vrau edhe veten. Pra Harapi, si zog shkodranit, bëri atë që, deri në atë kohë, nuk kishte arrit të bënte, asnjë zog shqiptarit. I ktheu pistoletën në lule të balit, kreu të degës së punëve të brendshme, e prorit të ti, pastaj ja ktheu edhe vetes. Një skenari ngjashëm me ato të filmave horror. Me të ndodhur kjo ngjarje e pazakon, diktatura hoxhiste përdori të gjitha mjetet dhe format që kësaj ndodhje të përgjakshme t'i vinte kapaku në heshtjes. Gjithçka, në çdo detaj, u fshe me kujdes dhe u la enigmë. Asnjëri, as sot e kësaj dite, nuk e di të vërtetën, por gjithnjë janë përdorur thashë themnaja të ndryshme dhe gjithfarë alibirash. Akoma dhe sot, nuk dihen arsyet e vërteta të kësaj ngjarje. Gjithçka është sistemuar dhe përcjellur për ne kalendat greke. Diktatura i kishte të gjitha mjetet dhe mënyrat që të linte në heshtje varit gjithçka. Akoma dhe sot dhe kësaj dite, fëmijet tashmë të rritur të Harap Milotit nuk kanë një varë për babajnë e tyre, ku të qajnë të vendosin një tuf lule, shkodre. Akoma dhe sot dhe kësaj dite, opinion nuk di asgjë për rrjedhën e kësaj ngjarje, që shokoi të madh dhe të vogël. Asnjë version zyrtar për këtë vrasje të dy fish. Po kush ishte Harap Miloti? Një djalë shkodre. Nga familja e përmendur dhe e respektuar e Milotëve të Kirasit. Baba i tij ishte kryeplaku i Kirasit. Emri i tij i vërtetë është Sejdi, por se shkodranët gjithmonë e thirrën Harap. Ishte shegirt tek ulqinaku i madh, ku punoi me ndershmëri dhe krijoi njohje të admirueshme me gjithë shkodrën. I lidhur me luftën antifashiste që në moshë të re, që në vitin 1942, ai do të bënte emër si njëri i aksioneve të guximshme. Një djalë trimë i guximshëm në ato vite lufte. Koha e rreshtoi si shumë këngë nga pjesëmarrësit e luftës antifashiste në krahun e komunizmit. Pas çlirimit të vendit, ai do të fillonte ndër të parët kuadrët të luftës, studimet në Bashkimin Sovjetik, në qytetet e Sevastopolit, Odesës dhe Saratovit, së bashku me Myslim Ketën e Sami Bushatin. Shok i ngushtë me Samiun. Me të përfunduar studimet, emërohet të punojë në organet e punëve të brendshme, në detyra drejtuese si në malësi të madhe, lesh, plos, etje, etje. I përkushtuar ndaj punës dhe mbas familjes. Kështu vazhdoi deri me 13 dhjetor 1960, kur ndodhi ngjarja fatale, e cila edhe sot e kësaj dite mbetet misterioze. Deri me sot, edhe pas viteve në 90-të, asnjë gazetë nuk ka shkruar për këtë ngjarje. Asnjëherë në mediumet shqiptare nuk u përmend emri i Harap Milotit. Paçka se përdit në shtypin shqiptar po lançohen me dokumenta, bëmat dhe gjëmat e Kadri Hasbiut, Feqor Shehut dhe të gjithë graduatëve të organeve të punëve të brendshme. Ndërsa për Harap Milotin, çdo gjë qëndron në heshtje nëpër arkiva, e mbyllur në kasafort, e ruajtur sekret me fanatizmin më të madh. Publiku dhe familjarët nuk din asgjë për shkaqet që e detyruan Harapin, të ndërmerrte atë akt fatal, të vriste kryetarin e degës dhe pastaj veten. Ata banonin në një ndërtesë në qytetin e Fierit, Harapi me familje në katin e parë, ndërsa Qemali në katin e dytë. Kaq din shkodranët për këtë ngjarje, kaq di dhe familja. Për Harapin nuk janë shkruar dy reshta në gazetë, për Harapin asnjë gazetar nuk ka shkruar së paku dy reshta, për Harapin arkivat e shtetit dhe të ministrisë së brendshme, heshtin.
Familjarët janë ankuar për këtë, deri tek avokati I popullit, por as ai nuk ka mund të zbërthejë këtë enigmë, këtë heshtje vari. Përse? Përse nuk hapet dosja e Harab Milotit? Le të analizojmë pak në retrospektiv. Le të shohim se çfarë qëndrimesh u mbajtën nga diktatura për familjen Miloti dhe Hysenaj. U mbajtën qëndrime diametralisht të kundërta. Familja e Harab Milotit, bashkëshortja me tre djemë dhe një vajzë, u trajtuan si armiq dhe vuajtën në përpunëra të rëndomta, si marangos dhe saldator. Të pashkolluar. Të përgjuar. Dhe të diferencuar. Paçka se qytetaria shkodrane, I deshi dhe u lehtësoi brengat e përndjekjes. Ndërsa për familjen e Qemal Hysenajt, diktatura u tregua dorëlëshuar dhe dashamirëse. I shkolloj në për shkolla të zgjedhura. Mjafton të përmendim djalin e Qemalit, kujtimin I cili sapo mbaroi shkollën u martua me të bijen e Gjafer Spahiut nën kryetarit të kuvendit popullor të atëhershëm dhe u caktua atashe në për ambasada, si në Paris e Beograd. Dhe s'kish si të ndodhte ndryshe, pasi Gjafer Spahiu ishte I afërt me Nexhmi e Hoxhës. Gjatë fillimeve të demokracisë, kujtim Hysenaj u lidh me ekskluzivitetin e një firme kroate, si drejtues I saj në Shqipëri, tek e cila krijoi të ardhurat të bollshme monetare. Më vonë, pas viteve në 97, kujtim Hysenaj zëvendësoi Fatos Klosin dhe u bë drejtori I përgjithshëm I shërbimit informativ shqiptar, detyrë të cilën e kreu derisa vdiq. Vetë kuptohet që objekti këtij shkrimi të shkurtër dhe befasues nuk është thellimi I ndasisë dhe armisimit mes këtyre dy familjeve, përkundrazi, ne po kërkojmë një realitet, një të vërtetë dhe një varr për Shkodranin Harab Sejdi Miloti. Nuk kërkojmë asnjë lloj hakmarrje. Ne po kërkojmë që të lehtësojmë edhe dhëmbjen e të gjallëve përmes zbardhjes së ngjarjes. Sepse nuk u vran me njëri tjetrin dy ushtar në kufi, por dy hierak të lartë të Ministrisë së Brendshme. Patjetër që kjo ngjarje do të jetë relatuar edhe në Komitetin Qendror të PSHS. Pra, përveç arkivave të Ministrisë së Brendshme, dokumentacion duhet të ekzistojë edhe në arkivat qendrore të PSHS. Por. Natyrshëm lind pyetja, përse dy qendrime kundrejt dy familjeve që kanë lidhje me të njëjtën ngjarje? Një diametralitet I pashpjegueshëm? Përse diktatura dhe titularët e Ministrisë së Brendshme, përfshi edhe kadri Hasbiun e Feqor Shehun, përkrahën familjen Hysenaj dhe përndjekin familjen Miloti? Fakti që I vrari Qemal Hysenaj ishte djalë daje e Bir Hallet me Fekorin dhe Feqorin Nipi Mehmet Shehut nuk mjafton që të varos me heshtje gjithë këtë ngjarje. Përse Harab Milotit akoma nuk I janë gjetur eshtrat dhe akoma nuk ka një varr. Përse heshtin arkivat e shtetit për këtë ngjarje. Kush I fsheh? Kush është I interesuar që e vërteta të mos dalë në shesh? Edhe arkivat angleze pas 50 vjetësh hapen. Po ato tonat, kur do të hapen? Kur mora nismën që të shkruaj për ish oficirin e Ministrisë së Brendshme, Harab Miloti pyeta shumë njerëz. Pyeta ish bashkëluftëtar të ti. Pyeta edhe komshit e ti dhe të fëmive të ti, ku të gjithë më folën me superlativa. Nuk doli asnjëri që të fliste keq për atë në Shkodër. Rastësisht, në një bised pyeta edhe zë Ahmed Bushati, ish I burgosur politik, qysh me grupin e gjimnazistëve të Shkodrës. Edhe ai më konfirmoi se gjatë kohës që ishte pjesë e drejtimit të shoqatës së ish të burgosurve e përndjekurve politik, nuk kishte parë apo dëgjuar ndonjë dëshmi kundër Harab Milotit. Bile më foli me shumë dëshirë për të, se e kishte njohur nga afër. Bile Cuf Hoxha, ish I internuar baba I futbolistit Arvid Hoxha, më tregonte se ishte takuar në Shkodër afër stadiumit me Harabin një javë para se të ndodhte ngjarja. Ishin dalë dhe kishin bërë muhabet duke kujtuar vitet e fëmijërisë. Edhe Cufi flet fjalet më të mira për Harabin. Po kështu, edhe miku im qysh në Rini, Dush Selimi, komshi me familjen e Harabit, flet me konsideratat më pozitive për këtë familje të ndershme e punëtore. Dushi, që ka pas babën shofer me gjonin e marka gjonit, shton se baba I ti, sa ishte gjallë, nuk e hiqte nga goja trimin Harab Miloti.
Pikërisht këto, më dhanë spunton që të shkruaj për djalin trim të Shkodrës, Harab Milotin, pavarësisht bindjeve të ti. Unë e dija se gjërë më sot, asnjë gazetar shqiptar në përgjithsi, e Shkodran në veçanti, nuk ka pasur guximin t'i futet kësaj ngjarje dhe të shkruaj së paku dy reshta, në ndonjë gazet. E di se, Harapi ishte një tem tabu. Por e siguroj lexuesin që, edhe në numrat e ardhshëm, ne do vijojmë të botojmë shkrime për Harapin, do vijojmë t'i kërkojmë arkivave të këtij shteti, dokumenta, derisa e vërteta të zbardhet.